Veç lulzim bashës të gjithë deputetët demokrat, janë shprehur përmbledhje së thirrur nga Gazmend Bardhi ditën e nesërme. Para nisjes së seancës parlamentare, Gazmend Bardhi deklaroi se kjo mbledhje ka si qëllim unifikimin e të gjithë deputetëve opozitar të dalë nga zgjedhjet e 2021-shit, ndërsa refuzoi të njohë lulzim bashën si kryetar. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike është ai që gëzon besimin me vot të shumicës së deputetëve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Aktualisht, nevojiten 19 vota pro që të zgjidhesh kryetar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Zoti Basha do duhet fitoj besimin e 18 kolegve, vota e 19 pro ti do tjetë e zotit Gazmend Bardhi. Përmbledhjes u shprehi dhe kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha, duke e cilësuar këtë si një hap pozitiv kundër regjimit e Edi Ramës. Do marrim pjesë. E njihni Gazmend Bardhi si kryetar të grupit? Po, do marrim pjesë. Jo, nuk ne shkojmë aty dhe do marrim pjesë. Kjo është edhe ftesa është e konsiderojmë hap pozitiv. Dhe ne do marrim pjesë. Por i vetmi që nuk pranon mbledhjen e të gjithë deputetëve është Lulzim Basha, i cili deklaroi se ka shkarkuar Gazmend Bardhin dhe se si kryetar grupi do të delegoj postin tek një tjetër deputet. I ngarkuar nga statuti, edhe me detyrën e kryetarit të grupit parlamentar, por i autorizuar për ta deleguar të detyrë, kam dërmend ta delegoj këtë detyrë te një nga në kryetarët e zgjedhur sipas statutit. Mbledhja mes deputetëve të dalë nga listat e Partisë Demokratike dhe koalicionit pritet ditën e nesërme në Hotel Tirana, duke shënuar kështu një hap drejt bashkimit pas krisjes 2 vjeçare.